miqtore e Tiranës, përshëndetje. Në takimet tona të fundit kemi folur për shumë situatat krijuara nga COVID-19, por sot do të flasim për të moshuarit. Do të flasim konkretisht për nismën adoptoj një gjysh ose një gjyshe. Ne sot në orë e Tiranës kemi vendosur të adoptojmë dy gjyshe tepër simpatike. Ato janë dy motra të cilat janë izoluar në shtëpi prej një muaji. Njëra është 97 vjeç dhe tjetra 92. Unë do telefonoj tani njërën prej tyre. Me viva voce do ta dëgjojmë së bashku për ta pyetur se për çfarë ushqimesh ajo ka nevojë. Okej. Okay. Alo. Alo. Gjysha Areko, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Si jeni? Si u gjeni? Mirë. Un jam Enxhi nga ora e Tiranës. Unë të marrë të të pyes njerë se si je dhe do doja të dija se për çfarë ushqime shkeni nevoj, sepse ne do ua blejmë dhe do t'ua sjellim atje në shtëpi të kjo. Dhe gjo të qi. Më thuaj në ne. Ne dhe jemi di motra. Po, e di shumë mirë. Jemi të djetë shumë të moshuara. Po, e di edhe këta. Me shëndit nuk jemi fërë mirë. Si do mos motra tjetër. E di që të dija jemi. Çfarë ushqime, çfarë gjësh keni nevojë që t'ju sjellim? Ka nevojë? Po. Po qatë ketë mundësimi që po... Po dhe vaj, da hajke një vaj një... Në regu. Ne do vim të kju, edhe do t'u asilim pikër... Ne do vim të ju, edhe do ju sjellim gjëra që ju keni nevojë, në regu? Faleminderit dhe ju. Pas kësaj telefonate, ne jemi gati që të shkojmë së bashku në supermarket për të bler ushqimet që të dyja nënat ka nevojë. Si po e kaloni këtë periudhën? Me shëndetin, jeni mërzitur, si jeni? Të mërzitur pa tjetër se njeri kemi, po kemi një gjukë këtu afër, jeni në ndimorën këtu. Shiko nëna, unë të kam lënë ushqimet këtu, nuk duaj që të tafrojmë, se kamera ku në tuaj. Mirë pafshim, edhe uroj që t'jeni mirë. Pranë meja është Lorena Prifti nga Bashkia e Tiranës, e cila do të na tregojë pak më shumë për këtë nismë, adoptoj një gjysh ose një gjyshe. Lorena, përshëndetje. Përshëndetje. Fillimisht si nisi kjo nismë, që ta kuptojmë dhe ndjekësit. Kjo është një nismë e cili erdhi më shumë nga nevoja. Shumë herë dhe një ditë më të mira kanë lindur nga nevoja dhe momentin që njerëzit kanë qenë pak në vështirësi. Në momentin që doli ligji dhe u bë deklarata që është një pandemi, kjo situatë në cilën ndodhemi, ku njerëzit më të prekur nga kjo pandemi janë personat i cila janë mosha e tretë dhe është këshilluar dhe më pas është urdhëruar që mosha e tretë mos dalim nga shtëpia për shkak të problemeve që virusi vetë shkakton, atëherë u mendua që t'i jepnim një zgjidhje kësaj situate. Dhe zgjidhja e vetme që u mendua për t'i ndihmuar moshën e tretë ishte pikërisht kjo, krijimi një rrjeti, një grupi vullnetarësh që u regjistrua në mënyrë spontane kundrejt një thirrjeve për të ndihmuar pikërisht moshën e tretë.
që ato mos të dalin nga shtëpia. Për të gjithë skeptikët e kësaj nisme, na tregoni pak më konkretisht mënyrën se si ju evidentoni të moshuarit që ka nevojë dhe a ka në Tiranë akoma të moshuar që ende nuk janë evidentuar që ka nevojë? Atëherë, ka pasur disa mënyra për evidentimin e personave. Ka pasur nga ato personat të cilët janë vetë evidentuar, pra të gjithë banorët e Tiranës kanë një numër në të cilin mund të telefonojnë falas, numri 0800-00888, dhe ato janë vetë evidentuar, duke deklaruar nevojat që kanë apo çfarë i nevojitet që ne t'i suportojmë. Dhe pastaj kemi pasur dhe mënyra të tjera. Kemi telefonuar të gjithë administratorët, thuajse të gjithë administratorët e pallateve, duke i kërkuar që të evidentojnë në moshën e tretë që ndodhet në pallatin që ato administrojnë, apo edhe vetë qytetarët kanë ndihmuar duke telefonuar sërish në numrin, duke evidentuar persona që ato i dinë që jetojnë vetëm dhe nuk kanë dikë pranë që t'i ndihmojë. E kuptoj. Sa vullnetarë të rinj janë bashkuar kësaj nisme? Atëherë, ne një numër të saktë ende nuk mund të japim, janë mbi 1000, por nuk mund të japim të numër sepse sa më shumë përhapet kjo si nisëm, aq më shumë ato edhe regjistrohen. Aktualisht ne kemi bërë një shpërndarje kudo ku banon vullnetari. Regjistrim, ato bëjnë një regjistrim online ose deklarohen tek ky numër. Sërisht, pasi funksionon për disa shërbime që ne japim qytetarve dhe në momentin që ato regjistrohen, ne përveç se i marrim të dhënat, vetëm marrim edhe lagjen ku banon. Vullnetarët i kontaktojnë të moshuarit që ne i kemi kaluar dhe banojnë pranë lagjeve ku ato jetojnë dhe i pyesim për nevojat që ato kanë. Ka disa lloje nevojash që mund të kenë, që mund të janë nevoja fizike, pra të shkojë dikush tek shtëpia. Pra kontributi është ndryshëm apo jo? Po, absolutisht. Siç edhe nevojat e atyre janë të ndryshme. Disa mund të kenë pjesën e nevojës një pakoje, pra për të dërguar në shtëpi gjëra për të ngrënë, por disa të tjerë mund të kenë thjesht nevojën për të bler ilaçe apo për të bërë pazarin. Disa kanë kërkuar thjesht edhe vetëm nevojë fizike për të derdhur edhe plerat apo për të paguar dritat ose ujin. Të gjithë këto koordinohen në mënyrë të drejtë për drejtë, pastaj vullnetarët me personat të cilët kanë këto nevoja. E kuptoj. Përveç pjesës që dërgohen pakot, ushqimet, pazari që ato kanë nevojë, mund të ndodhi që ndoshta ndonjë nga vullnetarët t'i gatuaj diçka vetë edhe t'ua dërgojë? Po, absolutisht. Edhe kjo ka funksionuar. Kjo është pjesa e fushatës që ne kemi quajtur një pjatë gjellë më shumë. Dhe shpeshherë ka ndodhur edhe kjo, por në momentin që janë shumë pranë, sepse edhe pjata e gjellës nuk është aq e thjeshtë që të dërgohet. Kjo është gjithmonë në bazë të nevojave që personat kanë. Prandaj bëhet edhe kontakti drejt për drejt i vullnetarit me familjen apo me personin që për cilin kujdeset. E kuptoj. Lori, përveç individëve, a ka biznese nga Tirana të cilët janë ofruar t'i bashkohen kësaj nisme dhe t'u ofrojnë diçka për të moshuarit? Po, absolutisht po. Duhet ta kuptoni që edhe vetëm këto lloj nismash nuk bën. Nisma adopton një gjyshe ose një gjysh ka edhe nevojë përveç se personave fizik, po ka edhe nevoj për transportin. Tirana është shumë e madhe dhe një lagjë ose një njësi është shumë e madhe dhe shumë herë, shumë biznese përveç se janë ofruar me anën e blerjes së pakove apo ndihmës ekonomike apo edhe vetë punojësit e bizneseve kanë shkuar dhe kanë ndihmuar qytetarë të ndryshëm, kanë ndihmuar edhe nëpërmjet transportit. Duke qenë se transporti është pak sa i kufizuar, atëherë është dashur që të bëhet edhe kjo, që të kenë makina në dispozicion apo bicikleta, të gjenden të gjitha format më të mundshme se si të ndihmohen këta persona. E kuptoj. Deri më tani, cilat kanë qenë nevojat që kanë pasur më shumë të moshuarit, më saktë të moshuarit që ju kanë ndihmuar deri tani? Kërkesat për ndihmë kanë qenë të ndryshme, por dhe këto kërkesa janë të atilla që verifikohen. Që do të thotë, ne pasi marrim telefonatat, pra pasi merren telefonatat ose evidentohen rastet, gjithmonë është njësia administrative që shkon edhe i verifikon këto raste, sepse fatkeqësisht edhe pse ndodhemi në një pandemi ka dhe raste abuzimi nga persona të ndryshëm, kështu që është e nevojshme verifikimi i rastit për llojin e nevojës që ka. Kështu që ne nuk mund t'japim sepse statistikat në këtyre raste bëhen në fund pasi ka mbaruar nisma, sepse duhet bërë një ndarje çfarë është më urgjente. Është më urgjente që ne t'i ndihmojmë këta persona të ndodhemi pranë tyre apo të bëjmë statistikat. Siç e thash pak më përpara, një vullnetar ka
diku 2 ose 3 familje në një mënyrë mesatare se sa ndihmon dhe nevojat janë të ndryshme, nuk janë të përditshme, pasi pazari nuk është që shkon edhe t'ia bën çdo ditë, sepse është e pamundur që fizikisht të ndihmosh 3-4 familje përveç familjes tënde, sepse janë edhe individ që kanë edhe familjen e vetë përsipër, kështu që bëhet një shpërndarje dhe një grafik, një ditë tek një familje, një ditë tek një familje dhe merret një listë plotë të nevojave që ato kanë. A do ta vazhdoni ju këtë nismë deri në përfundim të pandemisë? Absolutisht po. Është një nismë e cila është marrë, ka pasur një mision të ktill, që të mbrojmë sa më shumë gjyshet tona, që t'i përqafojmë më mbrapa. Është shumë e vështirë ajo pjesa kur t'ia lë ndihmat ose pazarin tek dera. Ato tentojnë të përqafojnë sepse e kanë dashurinë e gjyshit edhe gjyshes, por ne jemi të detyruar që të mbajmë distancën për shkak të situatës ku ndodhemi. Kështu që absolutisht kjo nisëm do vazhdoj deri në fund të pandemisë, deri sa të mbaroj, më nëryshë që gjithë gjyshet dhe gjyshet jenë të sigur. Në mbyllje të kësaj interviste, a do kishe ndoshta një mesazh për gjithë të rinjtë edhe njerëzit që do kenë dëshirë ndoshta të jenë vullnetar për këtë nismë, dhe të na e theksoni edhe njëherë numrin në cilën ata mund të telefonojnë për të bërë pjesë të kësaj nisme? Atëre, si që thash pak më përpara, numri ku edhe mund të telefonojnë, pavarësisht që është një numër që në të përgjithshme shërben për të evidentuar rastit e gjysheve apo të gjyshërve të cilët kanë nevojë për ndihmë, është 0800 00888, por mund të bëjnë edhe një aplikim online duke kërkuar, duke googluar, adoptoj një gjyshe dhe një gjyshe dhe i del një formular që ato duhet të plotësojnë. Faleminderit, Lorena. Miqtora Tiranës, në mbyllje të këtij episodi ne juftojmë që të ndiqni disa çaste të disa personazheve të njohura në Shqipëri, si Sara Hoxha, Fifi Era Rusi, të cilët kanë vendosur të adoptojnë një gjysh ose një gjyshe. Kështu që juftojmë të ndiqni këto momente të bukura dhe bashkë do të shihemi në episodin e radhës. Mirupafshim, deri atëherë kujdesuni për veten tuaj. Teksa gatuan për familjen tonë, për të dashurit tan. Pse mos gatuan mbi një pak më shumë? Ndaj dhe sot jam bashkuar me shumë kënaqësi dhe dashuri, sa i nisme kaq të bukur, adoptove ti një gjyshe. Unë sot do të gatuaj kërpurdha të mbushura dhe speca të kush, dhe nesër në drek, do ja çoj gjyshes time të adoptuar. Kur ishim të vegjël, a kishim nevojë për ta? Sot kanë ata nevojë për ne. Adoptove ti një gjyshe. Ka shumë kategori njerëzish në nevojë. Ato që mua më dhimë se në mësë të përmit të mdrejtën janë të moshuarit. Dhe për faktin që e kanë ndoshta e financiarisht të pamundur për ta përballuar këtë situatë, po edhe për ilaçe dhe për faktin që s'dalin dot. Po ashtu ka edhe njerëz që kanë mbetur këto ditë pa punë dhe kanë fëmijët për t'u shqyer. Do ju bëja thirrje, aq sa mund të ketë vlerë kjo thirrje që unë bëj, se secili ka absolutisht ndjeshmërinë e vet edhe pa diskutim dëshirën e vet për ndihmuar të tjerët, do thoja që secili nga ne çfarë të ketë mundësi ta bëj. Kuzhina e shtëpisë time, jo për të gatuar në një recetë, jo për të ndarë në një recetë, do gatuaj sigurisht, po kësaj radhe jam bashkuar nismës së Bashkisë së Tiranës për të ndihmuar gjyshet persona që jetojnë vetëm. Nisma më pëlqeu shumë që nga titulli adopton një gjyshe, sa do që unë me gjithë shpirt do doja që mua të më adopton të një gjyshe, më ka marrë kaq shumë malli për kujdesje në nashtë i gjyshes, më vjen për të qarë kure mendoj. Do mundohem me një kontribut të shkurt, të vogël, të bëj më të mirën time një vakt të ngrohtë të mirë për një gjyshe. Faleminderit, jo mundon me të marr gjëra që mundem me faleminderit, ka dhe të marr shumë. Satisfakcion, në falë si e një otë të problemi. Po, faleminderit. Në vidhë me konfotin, në shpallë, su së ndërri aty. Të shumë në maskurë, të vi. Zoti dhe një uashtoft, a i qoftë me ne, me ju, me ju. A me në kjonë goja. Falemderit. Êshtë satisfakcion, sepse ato do mbarojnë një ditë dhe... Po, pa tjeve. Falemderit. Inshalla i hanë me të shnosh. Falemderit. Afizion. Qo shimi, qo shimi, qo shimi.